Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Dashuria po lind jashtë, Valbona zyrtarizon lidhjen me Xhibanin. Xhibani dhe Valbona Mhilli ishin dy nga personazhet më të përfolur të edicionit të katërt të Bigut, të cilët u dukën se disa herë ishin gati të nisnin një romancë mes tyre, gjë që nuk ndodhi kurrë brenda shtëpisë më të madhe në Shqipëri. Duket se gjërat kanë ndryshuar jashtë spektaklit me këngëtarin e njohur dhe gazetaren që kanë shpërndarë një video në rrjetet sociale e cila është bërë virale. Ata shfaqen së bashku dhe në fund i japin një përqafim dhe puthje të ngrohtë njëri-tjetrit. Kjo gjë ka ngritur shumë pikëpyetje në mendjet e fansave, duke lënë të hapur mundësinë të një ribashkimi romantik të tyre si çift.